E o gambro shumë gjëra. Këtu keni salatën, edhe lëngu i frutave, ha? Është i freskët. Duhet ta pini përpara se të bëhet jo i freskët, dakord? Pastaj u kam vënë edhe shumë fruta, kemi perime të zjera, edhe shumë qofte. Qofte. Shqyr, ha, më fumë. Vegane. Qenë këtë, qenë këtë. Vegane, Berti. Pa mish, pa djath. E qa, këto do hamë në piknik? Një sekundë, është hiking, nuk është thjesht një piknik. Është ecim bot në egër. Edhe, do hamë barishte? Si, që këtim ka të shkoni për hiking pasaj? Unë prendaj u bëra drekt shëndechme. Që të vdesim u rio, Bena? Nuk do vdesim, do jetojmë shëndechme, do bëjmë 20 km rrugë. Do havim qanda pasaj dhe nga këputen këmë të farë. Do pim lënë gjithë që të na ikin gjitha toksina nga trupi. Mama, thuaj? Po, keni edhe thjerëza për proteina. Thjerëza? Po, thjerëza. A, më bërë që i majmë thjerëza për proteina, majmë dhe perimet. Si shtot Bela dhe Fationi, po që kemë bërë pasaj rrugës. Gjene i zog vegan, ose ne kofshin një vegetariane. Kemë bërë? O, një se nga që të shkosh në botë në egre të vrasësh kafsh. Kush do i vrasin? Ne do i porosisim. Për të vrasin vrasin tjere? A, jo, jo, sem dakord. Hadi, ti do vish, e do vish, që do kosh? Do vi, po për hiking. Po për hiking, po kajem për qapin, drejkën? Nuk vras kafë shumë. Falim drejtë, mama. Për para se të bërtasësh, është thjesht një djegje nga solari. Ishin shumë të forta lambat. Ti e mirë? Mirë jam. Ke temperaturë? Jo, po pse për te? Po se po për te të dhe ti? Unë jam djegur, o motra. Motra, kjo është digje i gradës tret. Që do bëjmë? Nuk e di. Po, e di që do t'a zidh. Edhe pik. Po, lele. Kjo është e pa konceptueshme. Po, pra sjarohu. Po, nuk vëllë nervat moj të sjarohem. Do me thënë, Elvis, ne duemi. Unë e njës ditë me një fjali, ka që rëndësishme dhe ti qa bën? Nuk më këthe përgjigje. Po, pse bën, më qa do të regosh? Po, mirë më smithuaj mua këtë gjëra, thuaj Elvis. Po, ti them ty se nuk është ai. I kam shkojë të rëqërë në gjese dhe nuk këthe përgjigje. Nuk ta ka parë fare? Ma ka lënë sin. Jo, po. Do me thënë, Elvis, ne duemi. Unë e njës ditën me një fjali, ka që rëndësishme dhe ti qa bën? S'këmë them përgjigje. Po që po të regon, mo? E the njëherë. Ore, prav do t'a them, prav do t'a them. Se hajtë si t'ishe një parënsi, po unë një, i them një fjali, ka që parimore? Që e ke shkruajtur? Zemër i kam shkruajtur, mirë më gjesë. Jo. Po, edhe kanë kaluar 55 minuta e 56 sekonda që kur vijat janë bërë blu. E po, atëherë, ky është momenti që ti duhet veprosh, duke mos vepruar. Qa? Mos i shkruaj fare. As për ta share? Jo, as për ta share. Zemërsharja është veprim, ndërsa ty në këtë rast të duhet indiferent. Po pse ta bëj unë indiferent në kod, kur ai nuk po e sheh që unë po bëj si e tillë? Po pse a nuk e sheh ai që ti nuk po i shkruan? Fak, po. A të mërziti ai të sot? Shumë. A ta prishti ditën? Manziu. Atëherë? Shkujti mirë mëgjes. Si, vetëm mirë mëgjes? Kaq. Vetëm kaq? Kaq. Që shkjo mirë mëgjes? Pse vetëm e një mirë mëgjes do të reguloja i gjithën këta? Më falë, po, ku është ndjesa, arsyet e vonesës, ku janë? Si janë asë gjukundi. A do të japësht një mësim të mirë? Mos i këtë përgjigje farë. Fare, fare? Farë. Zemër, ti mund t'a kishon për këtë betej, por ti duhet fitosh luftën. Mire, përdo, ta sjaroj mjerë, gullim i pak. Me qa makinë dhe ime? Minim e timen, po ka një problem të vogë. Qo problem e ka? Ska siguracion. Kuse ime s'ka kolaudim? Qero si shte këti? Pore. Ti shep makina, s'ke kolaudim? Që du? Makina të regullës. Po mi më marit të ndër në tërhajt. Ja, ta që regullë, është ku së nalë njëri, po du dalë mjerë shtirane. Ja, nalë unë. E si do pe? Marrën ti, mama? Po, pa mërë ti s'ke makinë ti. Që do në thani ikim këmë për hiking kemi? Në këmë nga shpije, mo.
Po nuk është më hiking, është maraton. Am kërku të mendim. Am arritë, ditën se hedhe bluza. Kush është për tik me makinë? Hajde. Unë. Për ti që do t'im? Hajde, tani kthehemi ku puna makinës. Me kë makinë do ikim? A unë të ka qepse? Që më do t'asidhim? Keni variant tjetër? Ja. Tak. Qirë, tek se? Qirë. Aq. Falim. Je më mi marrin tine, po pona ka. Êshtë kap ty me tua rekë, Bobert. Ligje e mune të jirë. Pa pra, se po të kishim qenë me makinën të ndetit, ti so isha të, sigurisht. Pali, është do me bo më vetë, apo do me ikim? Ikim dhe. Hale pa ikim, hec. Hale ikim, hec. Ikim, hec. Ikim. A tullim më para? Ja edhe kosin e vunë. Mi afton vetëm kosi. Sigurisht që jo. Prandaj ka dhe dermatolog. Duhet shkoj dhe të vizitoj mu? Do i marrëm një mendim rriqët. Oh. Shpejt e shpejt të bëjmë një foto tani. E, bëjmë që këmë të më këshu. Këtu? Prit. Jo, motra, ngrije dhe pak mande, se bie blisi shumë kesh nuk duket mirë ngjyra. Edhe përse e pak tani duket një që këmë fukur, ha? Muj, motra. Po ne po i bëjmë foto të këmëve t'ja, shojmë rriqët se është dermatolog, nuk është menaxher modelesh. Po pikërisht. Sepse Riqi jep mendime më të mira kur ka estetik brënda. E, po e di sa më dhe mua kjo estetika, bëje shpejt. Ua, prit, ua, ja, fix, yll. Kjo doli shumë. Ua, apo nuk shkon edhe me jasë të kun fix në një. Ja, së kush flak i kuq? Pikërisht, motra, që të duket sa keq është. Falemderit shumë. Ja, ja, se, mbarova. Tani ti qoj mesaj, qëfar me ndonë për këto dy këmë? Janë shumë të nxehta, po përvolojmë. Dua mendimin tënd urgjent. Bela. Send. Tani edhe foton. Çka ke? Nuk e dërgova Riqit. Mos më thuaj që ja ke dërguar Edit. Ja kam dërguar shef Bilbilit. E se? Qa të shohë, s'po shkruan mu. Po, ne këtë donem. Jo, këtë doje ti. Ashtë më mirë kështu. Ashtu e dua Natalia, ti bëhet mësim për her tjetër. Shkruajti. Ha, e shef, qa të thot? Dora, je mirë apo të kam betur hatri? E se? Ta ka thënë me sreshtave. Që? Të kam betur hatri. Që do me thënë që aje di që ka bërë diçka për të cilën ty mund të mbetet hatri. Dhe mua më kam betur hatri, ke shumë drejt. Ta ka thënë me disreshtave, aje di që ka vepruar keq, ta ka thënë troq. Madje, madje të pyet edhe aje mirë. Ua edhe më thyen. Aje mirë, aje në regull, a thua se ti e të mëndur. Po pra nuk qën kam mirë unë, se nuk e këte kam përqyqe zotëris. Hiç nuk kam për të shkruajtur. Ashtu shumë mirë. Shia edhe numërin të telefonë. Se? Që mos të ndash? Ja fshim më të shim vend. Na. Ashtu shumë mirë. Bëdra. E ke numërin vend tjetër? E kam të bloku, po. Ma jep mua. Ma jep. Ashtu shumë mirë. Edhe kjo punë mbarojt, tani po jemi në rrugën e tu. O baba, më duket mua, apo ti më ke thënë që ne duhet jemi gjithmonë në regull me ligjin? Me ligjin? Gjithmonë në regull. Po atëherë pse s'prej me siguracion? Po si më fati on të prisa 3 ditë para siguracionin? Ku mbisa legët? Tani s'ka doj ditë në premte, kështu që është unë aiku, dire një mbyllur, kisë vend ka janë. Siguracion është i rëndësishëm, Berto. Duhet. Patet, ej, foli shefi i kolaudimit. Jo, s'ka lidhje dhe, po duhet sepse... Dhe që siguracion nuk është i kolaudimit, se ja bo një aksident i gjopë. Pse do bësh aksident, Allah? Po, me kujtës? Pafi që bje me bërë se nuk varet vetëm nga ty, ja e me shpejtësiti për shumë. E tak të del një. Pap! Meri masë të... Se po me ka masë se nuk varet vetëm nga ty, se varet nga i tjetëri, se ti mund të zështi për shumë shpejt, po e se ja e shpejt, po frenoj tjetë, frenoj fort. Që ti bësh? Ka dalë, rruj distancë. Si, a e cka dalë rruj distancë. E me rruj që... O, përdo, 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 përdo! Si frenoj kësho u gëmë, Allah? Ha, pra? Kure? Ka e cikë e qikë. E qikë, e? Qa, po marë, qa, po. Si të bëjmë, ha? Po të bëjmë, dhe. Po të bëjmë. Përdo.
Unë them se ka mënyra si po zbret ai. Futi avasha vashin tjetrën, po. Ëh, gaz, gaz. Pas ka vënë mbrapa para, me ligj para. Ligji. Ëh? As para s'ka vënë, Berto, po hajde. As para s'ka vënë. Ligji. Pas bale do të pres. Okej. Hajde të bëjmë. Ti shkruaj që ishte një keq kuptim? Po, shkruaj. Po, beson se mund mjaftoj kjo? Am ke thënë që është njëri arsueshëm? Po, është edhe strikt. Po, mirë atëherë, mos i thuaj që ishte një keq kuptim. Thuaj që ishte një keq kuptim shumë i madh. Po, ti mendon se e justifikon kjo? Po, kjo është e vërteta. Po, cila është e vërteta, moj motra? Ti çosh shef Bilbilit dy palkëmb, madje edhe ta pyesësh, çfarë mendimi ke për to, se janë shumë të nxehta? Po, i mjeku është. Kardiolog! Më duke se është ai. Oh, ma jep se i flasur. Shef Bilbili, unë jam Gerta, motra e Belës. Ju kërkojmë shumë djesë për atë kishë kuptimin që ndodhi edhe... Si? Po, po. Po, e kuptova, po. Miru pafshim. Motra, nuk ishte Shef Bilbili. Ishte Riçi. Ra, do me thëni bje që Shef Bilbili e ka kuptuar dhe ja ka dërguar foton Riçit. Apo jo? Do me thënë, jo, nuk i ka dërguar foton. I ka çuar një mesazh. Për këmbët e Diegura? E, jo, për pushimin tënd nga puna, motra. Sara, jam penduar për atë që thash. Me pletrë. Nuk mundem. Ma e pëse s'ka, i ku t'i shkuruaj unë ati s'ka, s'një vënd. Akuma më mirë. Sara, unë do t'a bëja për ty, ti pse nuk e bën për mua? Nuk do t'i që unë t'je me lumëtur. Se më sigurisht që duaj që t'je shë lumëtur, unë për ty po e bëj. Ti duaj t'i tregosh ati që ke dignitetin tënë dhe a i t'ka ofenduar. Ti je më e fort se kash. Ma e pletër. Jo, nuk mundem. Ma e pra tani? Jo, pra ne. Ma e pëse do të ta marrë me forcë, o Sara, ma e pë. Ma e pëtër. Ma e pëtër. Ma e pëtër se dua, o Sara. Qa bën, moj? Po ti si mirë nga mëndja. Ati kishë nuk jam mirë me stomaku. Normal që si e mirë, qa po bën? E gëtit ashtu instiktivisht. Po si gëtit letrën, moj, qa bën, moj? Po instiktivisht, ti pëse mësule ashtu? Se ti s'po ma jebje! Pavarësisht, gjithës si, ku është banja? Të kam në... Po, është djathtas! A e kuptoni që jeni të bomë në vlabë? A ma po, sa është cike cike, po s'ka një problem. Po, a dini me hecë, jo, s'dini me hecë, më. Po, po, s'ka një... Se kuptoj këtë më bërë. Po, s'ka një bëjmë në zefën, vlabë të një zidhe me hecë cike të punë, që ke më bërë. Okej, vlabë, dvi policia, më firë. Po qa policie, ma të shkojmë në ke rajonet e ne duke qenë se jena këtu e zhjithin këtu. Po pse pas keni një problem me policinë ju si? Jo, morë bu qa problem, po qa ta shetësojmë policinë për rasi ju. Jo, më lasë, është gjitha e gërvishe. Ku amë? Kë pika këtu? Ajo për plasja aty. Po këtë me sytë lirë zduke të burë. Ore, këtë Gjesia së të falu në në. Gjesika është zonja jote, makinë. Jo, morë, Gjesia në këmë makinë, në këmë pikë dobet. Aaaa, e morë edhe. Edhe këmë për plasë. Kë pasyra mrenjë në fjallë është thyë, vlak, janë përplasë aty mrenjë. Dhe rrë shkës mrenjë? Mrenjë, vlak, e pasyra mrenjë. Mrenjë, së pas e gjokë shumë. Qive, vlati? Po mrenjë, vlak, pasyra. Po jo, vlak, pasyra pasagjerit. Qumë interesant, e, mi fjetë, përplasët makina këtu mrapa, ti po jetë makinë si shofer, pëp, thyët pasyra pasagjerit. E, gjokë duhet e që. Duhet me shku të që edhe me bo rezonanca e gjona me fjallë të që, jo, na liza, më thetë, thash, të drejtë. Edhe këto gjona vëllat e shqit si ti mëllin, gjeni gjuhën mi fërë. Do në mëllat të, a ku pëtë e disë, më duke zrygë e mori vërë që s'kene letrën e pra dhe po bëkshë. Ja da menoj e rëprit. Një unë një avokate që mund të të ndimoj. Kush është? Unë. Këmë bëmë me kosë. Qa ke? A i ka që në turni tretë. Edhe? Ua, ka që në shtëpi me gruan. Shkatruam familje. Bela, mund të mendojnë fillimisht për ty? Ke drejtë, unë jam e papuna. Po, edhe të kanë heshur pa arsye. Pa arsye është, kosi dhe këmbët. Juridikisht flasë, juridikisht nuk hiqet njeriu nga puna për dy gisht kosë. Në të mesh me Shef Bilbili.
Do me thënë të mërsh me unë? Që m'gjela pa punë. Po pra, kështu që tani ti do ngriesh, do vishesh dhe ne do shkojmë bashkë të takojmë Shef Bilbilin, dako? Qfar do i themi? Do t'i themi që nuk hiqet njëri unë nga puna kështu. Qo? Hajde. Fëtis, ta marrë dhe kosin e vete për provë. Oj, Bela, po të shtë duhet kosi ti ja ku e ke provën? Ja, Bela, unë. Hajde. Je mirë. Për ty e bëra. Okej, Sara, faleminderit. Po ikit e puna Elvisit tash. Zemër, ti duhet mësosh, fillosh të kontrollosh ndjesitë tua. I kontrolloj unë, po kanë kaluar shumë orë. Shiko, e di që je dashuruar dhe minutat duken si orë, por ti duhet kesh respekt për veten. Duhet t'i tregosh atij që ti ke respekt për veten. Ai t'ka ofenduar. Ika. Po, jo, ku të shkosh? Po pse? Po pse mos vi ai te ty për shembull? Sa mirë më kujtove. Do ta pyes kur ta takoj. Zoti Fation Kuqezi, mos duhet të të falenderoj që më hape telefonin mbas 5 herës të rënë? Unë desh vdiqa këtu se hëngra letra, kurse ti malesin, të duket gjë normale të kjo? Pse hëngra unë letra? Takohemi më mirë dhe të shpjegoj live, si thua. Ç'kemi? Erdhe vetë, o? Jo, në sobë. Zë jo, hama hyrë. Ore, nuk është i letë si aksident këtë është, jo e dini dhe që duhet bo analizat e gjakut, duhet me shku në hospitale, gjona, më që të tashtë që duhet me bo rezonanca. Dhe që, po letëm dhe i qikë për ti, Berdo, të kërkoj që kapë komplet këtë. Zoti, si, e me zike? Qimi e këmë. Po Qimo, jena dakord. A e fillon nga lyri, a vlak duka? Jena dakord, i rrim strikt ligjit. Qarë këmë, hej. Ky ka përplas kokën, ky flet për qarë të pu. O, Berdo, po rritë edhe qikët kërkoj pushimet e vjerës, Qimi. Qimo, do të razi policin. Me gjithmene gjeti për policinë? Po, rrasin policinë, vje policia, kontrolon dokumentet, tonat, të tua, edhe strikt të pu. Po jo, mëse sosh nevoje me ne t'kaj strikt me vjerë, që ne me vukohu me ne njivemi. Ju mirë kuptojmë ne ju. E lemi 30.000 lek shë vlajë mjullim këtë mua peta, bërë. Ka ne problem që nuk do t'i që t'i policia. Jo, mërë vla, s'kom problem fare me policinu. E mora vesh, s'pas ka i letra për vete ti. E lemi 5.000 lekës që mu. E lemi 10 vlani, higim të shimis. 5 për bu. Pa di 10 për. 5 qim, 5. Për mirë kuptim për. Oke, vla, e lemi fare këtë mu bete e higim. Ta një e bore si burët. A, shneti. A, dhe gjithë dhe mjetë. Pa, pra, kështu, vla, kështu, ja. Ska që i labarinja, vla, kërvisht e këtë. Në që ka motori i makines. Qa dhe që parti me, qa dhe? Për motorën? Qa thash për motorën me? Qa ka për? Nuk ndezet e pra. Si më s'ndez? Më s'ndez, qa ti poj? Ku të gjohë makina jote është? Si do ecim tani? Po, ta shtim. Shtu e gjithë kë makine? Fation, jashtë. Aha. Bërë qire, kori që presin këtu. Nuk më bën zemra, Gerta, të hap derën tani. E hapu unë, të pritë edhe pak, nuk pres fare. Ndjes, po, do t'iki, erdha këtu vetëm për dokumenta tuaja. Ju lutem, shef, do t'ju a shpjegoj gjithë shka tani. Nuk ka nevojë, Bela. Jam shumë i fyrë nga ju. E di, shef, ju nuk e meritoni këmbë. Të pakëm t'ju kisha quar në zemë. Ju në atë kuptim, me gjithë se jeni kardiolog, them. Atë këmë nuk ishim për ju. Unë thjesht doja një mendim për to. A, ti do dhe mendimin e gruas time, për? Yes. Ja, kësa e kisha frikë. Të pak të dua kisha quar në atëm, kur jeni tur në tre. Po qarë është kjo që thamë, më i Bella? Jo, në atë kuptim. Ato foto nuk ishin për ju. Ato këmë mund të ishin për burin tuaj, po përfunduan të celulari im. Në asë një mënyrë për burin tim, jo. Ishin për një burë tjetë. Po qa të thua, Bella? Ja, prapë kështë kuptuam.
nuk ishin këmbët e mia, prandaj nuk ishin për burrin tim. Ishin këmbët e si me motre, ja. Ja. Edhe thjesht doja një mendim për të. I me shoqe kam mendimin e vetë. Nëse ju intereson. Ju lutem më lini të shpjegojm, shokëshe. Fotoja ishte për liçin. Meqense ai është dermatolog, doja një mendim për këmbët e djegura si me motre. Përshëndetje doktor. Unë jam Gerta, jam motra e Belës. Edhe këto si që shihni janë këmbët e saj. Bella, të lutem. Jo, ju lutem, mos më keq kuptoni. Unë ndjen vërtet shumë të fal. Më fal, shef. Unë kam shumë respekt edhe për ju, edhe për bashkëshorten tuaj. Por ju nuk duhet ta vini në ndyshim respektin tim për ju. Ju lutem. Po pra, edhe për më tepër, ta hishni nga puna pa paralajmërim. Nuk ka asnjë ligj që justifikon këtë, doktor. E Gerta e mjaft. Jo pra, po them vetëm që ju keni kryer një akt antiligjor komplet, doktor. Gerta. E lëm me kaq. Ti jo me tërsëllime. Tani, do t'a kuptoj edhe gruaja ime këtë. Po doktor, po sikur ne të vim t'ju ndihmojmë që t'i themi gruas tuaj që... Absolutisht jo. Po u sqarua, mjafton me kaq, kalofshin mirë, u dëgjofshat mirë, gjithçka. Doktor, që mendimi ka bashkëshortja juaj për këmbët e mia? Nuk pashën, doktor. Unë gjithmonë të kam këthyrë përgjigje kur më ke thonë mirë mëgjes, po me sa duket pas kam bërgabim. Dora, të lutem më dëgjo. Po që të dëgjoj më? Ti të lutem kur të shkruaj në mesaj më këthej përgjigje. Po unë tani jam këtu. Tani e këtu, po nuk ishe në WhatsApp se. Unë të shkruaj ta, Dora. Ku shkruaj, e mbas 55 minutash? Në fakt, unë nuk dohet përgjigjesh afare në WhatsApp. A, nuk dohet përgjigjesh, e? Kush është ajo? Dora, nuk po kupton. Thjesht, jo çdo gjë shkruhet në WhatsApp. Qa nuk shkruhet? Qa nuk shkruhet? Që nuk mdo më? Që është një tjetër në mesin ton? Ma jep vetëm me emri të lutem se do t'a gjej vetë në Instagram. Nuk e qenë dot. A, do me thënë e pranon që është një ajo në mesin ton, në? Do me thënë e pranon që më ketë rastuar. Të lutem vetëm këtë më s'ma thuaj, vetëm këtë. Dora, shiko. Familja ime do ikin nga Shqipëria. Si, do të lënë ty vetëm? Jo, pra jo, do të shkoj edhe unë me ta. Prandaj erdha, do të takoheshim nga afër, të sqaroheshim. Do me thënë ajo... Ajo nuk është vajzë. Ajo është lotaria amerikane. Po unë e nisa fotografin. Jo, nuk e nisi ti, po ishte fotografia jote, po. Po, po. Po, këm të tua, ishin jo të mijat. Shkoj më për hiking-un, si kur bota për bëst, këtë e. Hiking, thot. Shtyri e makina, hiking. Pa të ndodhur, mërë? Fationi, pra Fationi, donde të kalon dhe i ditë shëndeshme, Fationi. A gjeta unë një aktivitet shëndeshme, Fationi. Shtyri e makina gjithë ditën. Gjerta sa e bukur që ke bo? Vërtet? Si spec. Djekës. Po speci djekës me i bugë që kam pa dhe i qërë. Ua. Otra, që të pëjmë? Pa merak, nga dërgova Richit. Ja njësë kësa rave.